Mirëmbrëma të dua të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam me kreun e balet kombëtar demokrat, zotin Artur Roshe. Zotin Roshe, mirë se jetët në studio. Faleminderit për ftesën. Zotin Roshe, do doja të dija si është marrëdhënia e Partisë Demokratike tashmë që është në opozitë me aleatët e saj. A ka ndryshuar kjo marrëdhënie apo vazhdon të jetë e njëjtë? Unë them që ajo marrëdhënie që ka qenë përgjatë mazhorancës dihet, ka qenë konstante, ka qenë bashkëpunuese në ato nivele që është dashur dhe në përputhje me besimin e qytetarëve. Gjykoj se presim një bashkëpunim më të qëndshëm. Kjo jo vetëm thjesht për shkak të evolimeve që po ndodhin në ndryshimin e stafit të Partisë Demokratike, por edhe për kohët që po vijnë. Gjykoj se bashkëpunimi, rritja e bashkëpunimit është çelësi i suksesit të bërjes opozitës, por edhe të ditëve për të shkurtuar ditët e kësaj mazhorance që po qeveri sot jo në interes shqiptarëve sipas këndvështrimit tim. Si janë marrëdhëniet e Ballë Kombëtare Demokrat me kryetarin e ri të Partisë Demokratike, zotin Luizin Basha? Marrëdhënie korrekte. Gjykoj se Partia Demokratike duhet të rrisë shkallën e bashkëpunimit, jo vetëm me Ballën Kombëtare Demokrat, si një parti që ka rënë të fortë në historinë e vendit tonë, por edhe me gjithë aleatët e tjerë, por po ndale vetëm ke Ballë Kombëtare Demokrat. Ballë Kombëtare Demokrat është një parti konservatore, moderne, europiane, e cila ka rimodeluar traditën kombëtare me traditën konservatore, europiane, botërore, dhe me problemin e ditës dhe me politikën e ditës. Themi që Ballë Kombëtare Demokrat tashmë nuk është një parti si shkundër ka qenë në fillimet e mbas viteve 90, pra që ekzistonte në arenën politike vetëm për shkak të traditës saj. Ballë Kombëtare Demokrat është kthyer një parti konkurruese mbi vlera dhe mbi traditën politike të vendit tonë. Idetë e Mitat Frashrit nuk janë thjesht idetë që kanë ideuar thjesht Ballën Kombëtare Demokrat, por ato janë ide që kanë lënë gjurmë në historinë politike të vendit tonë dhe duhet jetë duhet vlerësuar jo vetëm nga opinioni publik, figurë Mitat Frashit, idetë e tij ka qenë i vetmi shqiptar, i vetmi intelektual shqiptar që ka krijuar një parti demokratike, ka hedhur idetë parakombëtare, ka krijuar partinë e parë demokratike, Ballën Kombëtare Demokrat, mbi idetë e konservatorizmit botëror, mbi idetë e bërkes të filozofisë konservatore, kështu që kjo përbën një risi për gjithë politikën shqiptare, për traditën. Nuk filloi demokracia thjesht ose ide demokratike mbas vitit 90, po historinë fillesën e tyre kanë ke idetë e Mitat Frashit. Kështu që në këtë kontekst jam krenar që përfaqësojmë parti të tillë, por kjo nuk do të thotë që ne të mjaftohemi me krenarinë që kemi për nga rrjedhim politikisht dhe përfaqësojmë për të shkuarën tonë. Ajo që Ballë Kombëtare Demokrat ka bërë është sjellja në kohën e sotshme të traditës politike që posedojmë, si dhe komportimin me problemet e ditës të shqiptarëve dhe me një program të prekshëm alternativ konservator modern europian që shqiptarët deri nuk kanë qenë të njohur deri në ditët e sotshme, si thosh me një lloj programi të tillë. Ne shumë shpejt do të hedhim publik një platformë të tillë, do të thrasim gjithë aleatët për diskutuar në lidhje me konservatorizmin, me filozofinë e konservatorizmit modern europian, mbi traditën shqiptare. Do të kemi të ftuar
edhe senator dhe eurodeputet nga Italia. Kur pritet ta lançoni si iniciativë? Rreth datës mbas datës ose rreth datës 20 do të jetë janar, pra do të jetë shumë shpejt. Gjykoj se do të jetë një fillim për Ballin Kombëtar Demokrat i ri, do të tërheq vëmendjen e opinionit publik, do të tërheq vëmendjen e qytetarëve, të analistëve dhe besoj që do të japim kontributin ton në për të qenë më të qëndrueshëm në brinë e opozitës, pra për të dhënë një alternativë konkrete, të fortë, edhe prosperuese për interesat e Si duhet të jetë roli i opozitës në sezon të ri politik? Them që së pari sepse duhet ta shohim në tërësi, Partia Demokratike është një parti që udhëheq këtë koalicion, koalicion opozitar, dhe sigurisht ngjarjet brenda Partisë Demokratike janë determinuese, si thosh, për gjithë koalicionin. Besoj që me mbarimin e zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike, me sjelljet e reja i duhet këtë brenda Partisë Demokratike, me ndryshimin energjinë e re që i ka dhënë leadership Partisë Demokratike, me mendësit pro-europiane, formësimin e ti që ka Zoti Basha, besoj që edhe stafi ti që do të ndjeki Zotin Basha do tjetë i tilë. Këtu vlen për të përshëndetur Zotin Berisha që e kam mbështetur Zotin Basha për të krijuar një staf të tillë të besueshëm përballë demokratëve dhe sigurisht për gjithë planin opozitar. A e ka staf në dorë sipas jush? Unë them që është duke e bërë. Nuk them që e ka, sigurisht me fjalë, Partia Demokratike është një parti e madhe dhe ka personalitete të shquara, të spikatura në të gjitha fushat, por gjykoj se mbas zgjedhjeve që po zhvillohen në Partinë Demokratike, do të krijojë një staf më elegant dhe më dinamik, më të çlirët nga emocionet e dhe mentaliteti i shkuarës dhe për të përshtatur me dinamikën e re të problemeve që ka koha për të përballur këtë majorancë që nuk po qeveris ashtu siç kundër ka premtuar shqiptarëve dhe them që shumë shpejt do të jemi shumë potent me vjerë përballë. A mendoni se ka reflektuar ashtu siç duhet ndaj gabimeve të kësaj kaluarës? E kanë fjalën edhe ato gabime që shuan në humbjen e zgjedhjeve të 23 qershorit. Po un a është bërë një analizë e thellë brenda kësaj forcë politike? Besoj që pritet të bëhet së bashku me procesin e zgjedhjeve brenda Partisë Demokratike. Ne presim një është kuadri bashkëpunimit se ky është plani ose këndvështrimi që shikoj unë paktën bërin e opozitës, por në përgjithësi edhe të majorancës në qovë se do të vim shumë shpejt majorancë, gjykoj se transparenca është ajo që duhet nëzirë para publikut dhe rritja e bashkëpunimit me disa latve. Kjo është qërësi suksesit, jo vetëm të po të zhdolloj majorace apo opozite e qoftë. Besoj që Zoti Basha ka një tendencë të tillë, arsyet pse ka humur Partia Demokratike tashmë dihen. Unë diferencoj argumentet e mia ndryshe nga shumë opinione, them që ka munguar bashkëpunimi me pjesën e traditës. Partia Demokratike është treguar utopiste, si thua, në zgjedhjet e fundit, në fushatën e fundit. Çfarë kuptoni kur thoni me pjesën e traditës? Po, pjesa e traditës është të gjithë njerëzit e djathtë, që do të thotë shtresat e ishpronarëve, ishprindjekurve, por edhe shumë njerëz të formësuar në këto 23 vite me idetë e djathta konservatore, pavarësisht se sa janë ata të vetëdijshëm që i kanë rrokur këto ide, por janë njerëz që quhen të djathtë fort, që nuk kanë lidhje me të shkuarën dhe që ju pëlqejnë reformat e forta për të ecur para drejt perëndimit. Unë gjykoj që gjithë kjo mas njerëzish e shoqërisë son nuk ka qenë e kënaqur me Partinë Demokratike. Partia Demokratike është munduar të bëjë reforma. Nuk kam qenë skeptik, nuk kam besuar gjithmonë ke reformat e plota të Partisë Demokratike.
Kjo është dhe arsye që jam në këtë parti, sepse Partia Demokratike ndoshta ka qenë i ka impostuar reformat e djatha, por jo se i ka menduar tërësisht dhe ato nuk kanë rjedhur në mënyrë të lirshme edhe naturale në bërin e tyre dhe në proceset e tyre. Kështu që prandaj ka dështuar në shumë reforma që ka nisur, për shembull, po themi ne për po marim legalizimet. Procesi legalizimet, për shumë, ka qenë një proces që quhet deri diku i zhvilluar, por i dështuar në tërsi, me fjalë, nga majoranca e djeshme. Nuk ka rëndësi se ka realizuar 80% të procesit, sepse kjo është e vërteta, në që sot ashkojnë planin inxhinieri, ka realizuar 80% të procesit, por nuk ka realizuar 20% e saj, pra finishin e këti procesi. Gjukoj që kjo ka lidhje edhe me ishpronarët, për mendimin tim nuk e ka zgjidhur drejt çështjen. Janë interesa që përplasen. Që përplasen, sigurisht janë interesa që përplasen, por nuk mund të zgjidhen me urdhër, me vendime qeverish, me ligje, me forca kartoni. Pra nuk është vetëm një klasë e caktuar politikanësh që duhet të zgjidhet me forcën e kartonit dhe me interesat të caktuara, pse jo? Interesat e publikut. Interesat e publikut nuk mund të anashkalohen dhe nuk mund të merren duhet merren shumë seriozisht, sepse është një marrëveshje që bën çdo parti politike me besimin kur merr parazgjedhor dhe pastaj ky besim përkthehet në vota dhe kur e merr besimin e qytetarëve ke përgjegjësi pastaj për të realizuar ato që ke thënë, ke përgjegjësi morale qytetare, ke përgjegjësi edhe individuale, sigurisht, sepse ka të bëjë edhe me personalitetin e çdo njeriu, kështu që është shumë e rëndësishme marrëdhënia që mbahet me publikun. Partia Demokratike u largua nga njerëzit që e besonin, e kanë besuar për 23 vjet dhe e kanë votuar në mënyrë të rregullt për 23 vjet. Dhe këto kryesisht janë klasat shtresat e djatha të vërteta. Pra tradita, ajo që ka ardhur prej traditës, po dhe ajo që ka është formësuar në brezin e ri. Këto nuk kanë patur vëmendjen e durt Partisë Demokratike dhe kjo është e vërteta që shqojnë humbje gjithë majorancën e djeshme dhe sot opozitën ose Partisë Demokratike si lokomotive e këti koalicioni. Dhe jo arsye arogance ish-ministrave, arogance ish-ministrave besoj që mund të ndikojnë në masër 1-2%, por jo në një humbje të tillë, nuk jep efekt të tillë. A ka ndikuar sipas jush përfshirja e krerëve partive të vogla në listën e PD-s? Jo, ajo, shiko, primare, ka qenë sjellja e Partisë Demokratike me qytetarët. Përfshirja e tyre sigurisht u bë me idenë që të sillte sa më shumë vota, të sillte një besim, pra të korrigjonte si thua besimin e munguar qytetarëve. Pra ka patur një intuit. Realisht nuk ndodhi, sepse shiko, njerëzit edhe kryesisht njerëzit që besojnë mbi parime dhe mbi vlera, që kryesisht janë të djathtë të vërtet, kur zhgënjehen, kthehen dëshpërues, dëshpërohen dhe dëshpërimi të çon pastaj në vendimarrje të gabuara, pse jo dhe në këmbim e besimesh, që nuk përshtatet me moralin e tyre, por i dëshpëruari nuk gjykohet pastaj. Dhe kështu që nuk gjykohet vota e tyre ndë një pasive, apo u këmbyem me një besim tjetër politik. Nuk ka rëndësi në çfarë, me çfarë është këmbyer. Kështu që, por, nuk dua të them që të djathët kanë tradhtuar bindjet e tyre politike. Kjo nuk është e vërtet. Absolutisht as për interesa. Ka zëra që të djathët mundohen të drejtojnë drejt interesave të tyre, besimin drejt në një lëvizje tjetër të majt, ose drejt në një partije tjetër të majt, jo drejt Partisë Socialiste, sigurisht, por unë them që kjo gjë nuk ka ndodhur dhe nuk ka për të ndodhur, sepse një njëri që bazohet do të përmbahet parimeve, largohet nga interesat e momentit. Një njëri që kërkon të ardhmen e fëmijëve të tyre, që kërkon interesat e kombit, sigurisht i duan interesat e momentit,
por nuk i vendos asnjëherë ato me interesat e fëmijëve për nesër, me interesat e të armës kombëtare, të integrimit të vendit ton, sepse kjo është një traditë që atyre u vjen nga familjet e tyre. Familjet tona kanë dhënë kontribute për çështjen kombëtare dhe kështu vjen edukimi familjar. Mbasi njeriu formohet, pastaj ai nuk zhbëhet më. Kështu që unë nuk besoj besoj më shumë në pasivitetin e tyre. Balli Kombëtar Demokrat duhet ta rrokte në fakt këtë besim, por sigurisht ndoshta edhe eksperjenca politike jona ka qenë më e vogël. Pavarësisht se ne kemi patur një ekip shumë të mirë, intelektualesh, energjik, një parti e re, si thuash, mbi ide të hedhura herët, por asnjëherë një parti e vjetruar dhe një parti që është shumë premtuese dhe gjë që gjykoj se ka lënë ndonjë gjurmë sado të vogël në këto zgjedhje. Ekipi i Ballit Kombëtar Demokrat në gjitha rrethet përbëhet nga intelektual të fushave të ndryshme. Jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe i befasuar bile nga përkraja e brezit të ri, që do të thotë që fëmijët e familjeve tradicionale, por edhe fëmijë ose student që vinë nga familje pa ndonjë traditë të dalluar për të shkuarën, po ngjizen rreth ideve demokratike konservatore që predikon Balli Kombëtar Demokrat. Kjo është befasuese. Do thotë që fëmijët ecin një hap para prindërve të tyre. Ndoshta prindërit e tyre ngurojnë, nuk na kanë përkrahur, kanë përkrahur pse jo? Të skem se e fshehim. Të themi që kanë përkrahur Partitë Demokratike për interesat e momentit, për të bërë pjesë, sepse sigurisht fituesi të transmeton emocione dhe të rrëmben. Kështu që kanë dashur të jenë fitues dhe prandaj kanë rendur qirimit i 90 mbas Partisë Demokratike dhe kanë harruar shpinën e tyre politike, kanë harruar Ballin Kombëtar Demokrat, kanë harruar idet pse janë futur në burg, kanë harruar idet pse janë internuar, kanë harruar idet pse u janë pushkatuar prindrit apo gjyshrit e tyre. Kështu që në këtë kontekst unë mendoj se ka ardhur momenti që njerëzit të ftohen nga emocionet politike, t'i lënë me njëra ato dhe t'i kthehen arsyetimit politik, logjikës politike, mbi që bëhet mbi bazën e vlerave dhe të parimeve. Pra gjykoj se ky brez i ri me vëmendjen që ka treguar drejt këtyre vlerave do të bëjë që Balli Kombëtar Demokrat do të ndikojë fuqishëm në opozitën e shqiptare të krahut të djathtë dhe do të jetë një nga bashkëpunëtorët më të ngushta të Partisë Demokratike. A vazhdon të jetë ky ritëm edhe tani që jeni në opozitë? Po, absolutisht po. Do të jetë një nga bashkëpunëtorët dhe nga më të ngushtë Partisë Demokratike, jo thjesht bashkëpunëtor strategjik, por do të jetë serioz, do të bashkëpunimi, do të marrim ngarkesën, pse jo dhe kryesore të opozitës, me gjitha rrisqet që do të ketë opozita. Jemi të vendosur për ta bërë një gjë të tillë dhe besoj se do të rimodelojmë imazhin tonë në publik për të rrëmbyer pasaj një besim më popullor në zgjedhjet që vijnë. Zotëri Roshi, cili është besimi juaj për 100 ditët e para të qeverisë Rama? Unë doja me vëmendje anoncimin që i bëri të suksesit të 100 ditëve që bëri kryeministri me kabinetin. Ato që më bën mua përshtypje gjatë fjalës së kryeministrit, sepse ministrat as nuk ndënjën për të sqaruar ose për të ndonjë çështje të caktuar apo ndonjë zgjidhje që kanë bërë gjatë këtyre 100 ditëve, ishin abstrakt dhe më shumë të ngjante si një sikur zgjedhjet nuk ishin bërë ende, sikur ishte stafi kryeministrit për para zgjedhor. Por ke fjalë kryeministrit dua të veçoj më shumë se gjysmën e fjalimit dhe mbajtën marrëdhëniet e Bashkimit Evropian, si thosh, me Shqipërinë ose vendi që zuri që zënë Shqipëria në vlerësimin e Evropës. Dhe kryesisht u ndal ke mosmarja e statusit.
Mosmarrja e statusit, sipas tij, bëhej nga disa qarqe ekstremistësh, ndonjëherë në një frazë është të izoluar, në një fjalë të organizuar, që ndodhen brenda Europës perëndimore, brenda vendeve më të zhvilluara të Europës, fakt, sepse bëhet fjalë për Anglinë, Francën, Gjermaninë, që ishin kundër, Hollandën, prapë. Unë gjykoj se notat, aty ishin nota që të ngjanin me, për disa momente, të ngjanin si nota që vinin nga një vend i izoluar, komunist dhe si të ngjante me presidentin e Iranit, qoftë nuk do të kishte figurën e Ramës, mënyrën se sicili përballë perëndimit, pra fjalori që ai përdori për në raport me fuqitë më të mëdha të Evropës. Gjykoj se nuk duhet të ishte kjo gjuhë kryeministrit, gjykoj se duhet të ndalemi më shumë ke problemet që duhet të bëhet përgjegjëse qeveria. Kush janë ato pasues? Realisht janë problemet e ditës, është problemi i buxhetit ka qenë që ka munduar jo vetëm klasën politike shqiptare në tërësi, por ka munduar gjithë shqiptarët, të cilët mbas 1 janarit shohim që janë pesimist. Pra buxheti solli pesimizmin. E vetmja gjë që bëri kjo qeveri këto 100 ditë ishte përsjellja me sukses e pesimizmit tek qytetarët për vazhdimsinë e një jete normale ekonomike për familjet e tyre. Këtë ka realizuar me sukses qeveria. Ka njëktuar pesimizëm? Absolutisht po, absolutisht po. Rritje taksave, duke më bështetur thjesht e filozofie e tyre majt, po të një filozofi që qëndronë në ekstremet e saj, ju përmbajtë tyre taksave. Të thua që do heqë, për shumë, taksën nga një kategorie caktuar njerëzit kryesisht ka thënë nga biznesi vogël, pavarësi se nuk do të ashduki nga sepse fillimisht u kuptuaj do hiqej taksa për gjithë bizneset. Pra do të bëhet zero çdo taksë për biznesin e vogël. Tani kam idenë që ka një çedim nga ajo që ka thënë dhe do të heqej ajo që quhet thjesht taks biznesi, por jo të gjithë taksën në tërësi. Nëse e referohemi premtimit që ka bërë, që ka thënë do ta bëj zero taksën në tërësi, ky është një koncept marksist, se do thotë që ti prish rendin e taksimit. Rendi kapitalist nuk ka kuptim pa rendin e taksave. Në qoftë se gjykon që rendin e taksave bën si të duash dhe nuk zbaton rregullat e tregut, që ndëshmërin shtyllat kryesore vertebrale të tregut, do të thotë që e prish ato, do të thotë që nuk e pranon ato. Në një moment që Marksi është dorëzuar përballë kësaj rendit fiskal, e ka pranuar sistemi kapitalist, kryeministri heziton ta pranoj. Në këtë kontekst pasaj gjykoj që ka dëmtuar elitën shoqërore të vendit ton, ata nuk janë as biznesmen të fuqishëm, nuk janë sigurisht as rrogtar të vobekt. Janë rrogtar të paguar mirë, por janë për shkak të aftësive të tyre. Kjo klas, ose si thua, kjo shtres shoqërore, që bën krenarinë e një kombi, është goditur. Këtu futen të gjithë sipërmarrësit, ato që kanë drejtuar sipërmarrjet kryesore, pra në nivelet teknikale të larta, të kualifikuara, përfaqësues të medjave, analistë të ndryshëm, drejtues të ndryshëm të kompanive të ndryshme të ndërtimit, të kompanive të auditimit, të kompanive të transportit, të shumë kompanive që operojnë në vendin tonë. Tjetër gjë çfarë ka bërë? Unë them se me këtë buxhet qeveria do të nuk do të bëjë gjë tjetër veç se përveç pesimizmit, sepse të heq motivin për të punuar. Pra nëse kemi një biznes suksesshëm dhe ai nuk është i motivuar, është para ajo që e motivon. Nuk është turp në kapitalizëm të thua që unë dal për të fituar para. Absolutisht. Amerika që ka thënë me forcë këtë gjë dhe e mbron me forcë këtë gjë, është vendi më i lirë në botë dhe është vendi me një ekonomi tregu më të harmonizuar. Ne për shkak të reminiscencave të kaluara
kemi frikë ta përmendim. Dhe kemi frikë ta themi. Nuk kemi kurajën ta themi. Nuk është turp, nuk do të thotë se je jo njerëzor. Të darësh për të fituar para për familjen tënde. Meritin e taksave, çdo biznesi i ka humbur besimin dhe motivimin për të punuar. Nëse dje punonte në një kuotë caktuar, sot punon po në atë kuotë, por pjesa e fitimit i ulet, mirëqenia e tij i ulet, nuk është një gjendje që të bëj rifreskimin e kapitalit, për të bërë rigjenerimin e tij, për të rritur linjat e teknologjike të prodhimit, për ta ngritur një shkallë më të lartë prodhimin e tij. Të gjitha këto gjëra nuk i realizon dot për shkak të taksës. Atëherë çdo thot, do thotë që një biznesmen i madh mund të qëndrojë të jetë biznesmen i mesëm. Ska pse djersit më shumë kur merr më pak. Pra, e demoralizon. Tjetër gjë çfarë bën? Shton i formalitetin. Si e shton i formalitetin? E shton sepse do të bëjë që biznesmen kanë intuit dhe jo frika e drejt për drejt, por ndjenja e frikës për ballë taksës është shumë e madhe ke biznesmenët. Kështu që gjykoj që ata do mundohen të shmangen dhe do të gjejnë mënyra për të shmangur taksat. Do kërkojnë do sjellë evazion? Absolutisht po, absolutisht po. Tjetër gjë çfarë solli, çfarë do të sjellë ky buxhet? Mendoj se atë që premtoi më të madhe shërbimin mjekësor falas, e para njëherë që nuk realizon dot, sepse është një gjë që nuk perceptohet nga mendja me nivelin më të ulët shoqëror, që ka perceptimet e nivelit më të ulët, nuk mund të perceptohet një gjë e tillë. Dhe ka një sipërmarrje, ka një të guximshme, saqë të është për të habitur. Në fakt u premtuan në fushatë. Rrallë, po sigurisht. Por gjykuam që të gjithë që ishte një lajthitje e një fushate që kryesisht aq më tepër kjo e majtë që vjen nga një, ka një historik të caktuar edhe dihet që premtimet e tyre nuk i kanë mbajtur në njëherë. Sepse prindrit e tyre kanë thënë që shqiptarët do hanë me lukë floriri në 24. Dhe shqiptarët e panë për 50 vjetë me përjashtim diktaturës nuk panë jo lukë floriri, por nuk panë as kështu të lukë të... Normalet, në shumë. Po. Kështu që besoj që një gjë të tillë ai nuk do ta realizoj, por ka dhënë një efekt, impakt negativ. Ke shtresa e popullsisë që e prisin një gjë të tillë. Shumë veta nuk e kanë, shumë njerëz, ato që kanë një nivel ekonomik të caktuar, nuk është se kanë dëshiruar një gjë të tillë. Sepse ajo e prish, nëse ne themi do shkojmë drejt perëndimit, drejt reformave, do të marrim statusin. Nuk mund të marrësh qoftë status, ja e morë statusin, por nuk mund të vazhdosh drejt integrimit pa reforma të tilla. Nëse s'bën reforma drejt të shkosh drejt perëndimit, reforma që i ka bërë perëndimi, nuk funksionon kështu sistemi shëndetësor në perëndim. Me që jemi të kjo çështje, a mendonë se do e marrim statusin në qeshorë këtë vitin? Me që po shofim, shikosh, populli thot një shprehje, lumë që t'i gjoj dhe mjerë që shikoj. Të dëgjosh qeverinë dhe kryeministin Rama thua lumë që dëgjoj. Të shikosh realitetin, thua mirë që shikoj. Kështu që besoj se do tjetë kjo dyta, nuk besoj do të marim statusin, jam skeptik për këtë, më shtuar skepticizmi, sepse marje statusin është një vendim politik. Ky vendim që nuk u morë në radhën, e vendimarjes së Këshillit të Ministrave të Evropës, gjykoj se nuk u morë sepse nuk pati besim tek politike e sotshme, pra ke majorancë e sotshme, për të bërë reforma dhe që ka një vizion për shkuar drejt integrimit euroatlantik. Mos besueshmëria nuk mund t'i faturohet së shkuarës. Unë gjykoj që qeveria e djeshme e mbylli me sukses, si thua, rrugën për procesin e integrimit të vendit. Ndënja pasive e mosvotimit, kur kjo majorancë ishte në opozit të tre ligjeve që u vukush nga Bashkimi Evropian, nuk është se s'ka lënë gjurmë.
është pa i opozit, që nuk beson të edhe ishe kundër gjitha rregullat bashkimit Europian, nuk ka votuar, i ka votuar me sforcat madhe. Të gjitha ligjet e reformat që janë bërë, dhe kjo nuk mund të shkoj palën gjurëm. Tek, flasim për qytetërim perëndimor. Pra në qytetërim perëndimor, gjërat bëhen në mënyrë të natyrshme. Dhe kur ka mungesë besimi, nuk ka realizim të tyre. Kështu që kjo është një faturë thjeshte e qeverisë, por kjo do vërtetohet, ashtu siç po shohim dita ditës që qeveria shkel kushtetutën, e shkeli për statusin e në punësit civil. Gjykata kushtetutës e hodhi poshtë. Pra nuk jemi në kuadrin e të bërit politik kur themi se qeveria hoqi kaq mi punonjës i nxori nga statusi. Por akoma s'ka zbardhur. Gjykata kushtetutëse. Pak rëndësi ka kjo. Rëndësishme. Efektet janë një lloj, domethënë, ato. Pak rëndësi ka kjo. Kjo do thotë që reforma gjyqësore duhet bërë, procedura duhet shkurtuar, për shembull ashtu siç kundër u fut gjykata administrative dhe duhet bërë në sistem një lloj reforme në drejtësi. Nuk është se ka qenë ndonjëherë drejtësia sistemi i drejtësisë këtu në shkallën më të mirë. Absolutisht. Ka funksionuar me të mirat edhe me të këqijat e veta. Opinioni publik nuk ka besimin e duhur që duhet ketë por kjo është një tjetër çështje. E rëndësishme është që është marrë një vendim dhe qeveria ka marrë një vendim që i shërzuar një gjykatë kushtetuese. Kur bëhet formalizimi i saj, u zbardh, kjo është çështje procedure, nuk ka lidhje më me logjikën edhe me thelbin e çështjes. Kështu që jo, e kam fjalën mund ta konsiderojmë fitore të opozitës apo jo? Do thonë. Fitore opozitës. Kjo është fitore e nuk mund ta themi që është fitore opozitës, por është një unë do të thosha një gabim i madh i qeverisë. Sepse opozita nuk është në gar për të fituar. Opozita thjesht ka mbrojtur interesat e nënpunësve civil. Ka thënë që duhet të respektuar ligji. U shkelmua konsensusi. Këtë ka thënë. Pra, tentohet për shumë për të bërë reformën administrative, tash, teritoriale. Po, shofë që ka nuanca jo konsensuale. Nuk se do të thotë që ka shenja për t'i bërë gjërat me qënë se kanë votat në kartonin, në por nëse flasim për një reformë zgjedhore teritoriale që kanë të bëjnë drejt për drejt, ndikojnë ke liri e votës qytetarit, duhet marrë parasysh gjitha interesat e grupeve të interesit që këtu janë gjitha partitë politike, jo vetëm Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, dhe në këtë kontekst do të thosha që duhet ta çliroj tregun politik nga forca e kartonit. Të dyja partitë për hir të së vërtetës, në këto 23 vite kanë parë vetëm interesat e tyre të dyja partitë e mëdha. Pushtetit e këto dy partitë e mëdha nuk erdhi në mënyrë të natyrshme mbas viteve 90. Të gjithë e dimë se si ka çeduar sistemi komunist dhe se si është transmetuar pushteti. Pra është transmetuar në një mënyrë në këndvështrimin tim në mënyrë artificiale. Dhe pra fuqia ju ka ardhur për rrjedhoi, fuqia e tyre është jo natyrale. Pra ka ardhur për shkak të interesave dhe ka mbaritur mërthyer interesat e shqiptarëve me forcën e kartonit. Pra, ka qenë një forcë e dhuruar jo nga qytetari, por nga mënyra se si ka çeduar sistemi. Dhe prandaj ne sot çdo zgjedhje, ne mbas zgjedhjeve bëjmë gjithmonë reforma zgjedhore. Tek forca e kartonit, do të thonë. Sigurisht. Është artikuluar kohë të fundit një aleancë mundshme e majorancës dhe me Çamut. A tregon kjo një lloj ftoje me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Po kjo i takon Lëvizjes Socialiste për Integrim ta gjykoj. Unë mendoj se është e drejtë e çdo partie politike të lëvizë sipas interesave të saj. Pavarësisht se unë përfaqësoj një parti politike që nuk lëviz sipas interesave personale jo dhe jo, por për interesat e momentit atyre që çka përfaqësoj në politikë. Por kjo mbetet në konceptet e tyre dhe në vizionet e tyre që kanë për mënyrën se si funksionon politika dhe me progresin e ngjarjeve brenda partive të tyre ndoshta. Kështu që por nuk ka vlerë kjo për politikën e tërësi, për opozitën pa rëndësi ka. Votat i ka patur, i ka, ndoshta dhe do t'i ketë. Nuk është kjo që
bën të funksionoj mirë një klasë politike të emancipuar, që kërkon të të përshtatet rregullave të perëndimit. Po ju ku janë në diferencë të thellë, domethënë. A nuk ka të bëjë diferenca në demokracitë e konsoliduara, kundërshtari respektohet për mendimin që ka, nuk respektohet për votën, sepse votën prandaj është fitusaj. Fitoi me një vot apo fitoi me 10 vota para, kjo marzhi i fitimit nuk ka rëndësi në demokracitë perëndimore, sepse është mendimi që vendos, është alternativa, është gara e alternativave që vendos, nuk është thjesht kartoni. Kartoni është për qeverisur, është për të realizuar disa prioritete që ke premtuar në fushatat parazgjedhore, por nuk është për të vendosur në mënyrë të njëanshme çdo lloj funksionimi të jetës shoqërore të vendit. Këtu pastaj të ngjan që me një demokraci të brisht që nuk ka nxirë, nuk ka arritur të funksionojë në mënyrë natyrale, dhe do të thotë që jemi ende larg atyre çka themi çdo ditë për publikun. Pra kemi dy medalje, kemi një tjetër gjë thuhet nga politika për ballë qytetarit, tjetër gjë po bëhet. Dhe është problematike kur nuk ka një marrëveshje dhe nuk ka një dakordsi të një niveli mesatar ose në pikat që bashkojnë interesat e shqiptarëve, interesat për çështjet kombëtare, siç është integrimi dhe shumë gjëra të tjera që i intereson të ardhmes fëmijëve tanë dhe të ardhmes kombit. Pra, nëse një qeveri vjen për të parë interesat e një grupi të caktuar njerëzish, kjo është shumë banale pastaj, ose është vulgare në qoftë një qeveri sillet e tillë. Unë nuk besoj që të jemi në këto nivele, po për fat të keq nuk shohim shenja që të largohen nga këto nivele. Me që jemi në fillim viti 2014, çfarë parashikoni për politikën? Mendoj se do të ketë një dinamik që do të që stimulohet nga aplikimi i buxhetit të ri të 2014-s, do të jetë situata ekonomike ajo që do të stimulojë edhe lëvizje politike dhe do të rrisë dinamikën, sidomos të opozitës dhe të gjithë kampit të opozitar. Them se do të qeveria nuk do ta ketë kollaj pavarësisht nga votat të përballojë ashtu si kundër nuk e pati kollaj për cilë armët kimike pa vullnetin e qytetarëve shqiptar, nuk do të ketë kollaj një qeverisje si pas, në qovë se nuk do të... Në nënkuptoni e televizje populore, të rras? Sigurisht që edhe televizjet populore janë demokratike, nuk janë fort që gjërat të bënë në përmjet lëvizje populore, sepse kryesisht i stimulojnë të majtet këto lëvizjet populore, por duke qënë ndoshta në situata të sforcuara, kur të drejtat e qytetarëve mohohen dita ditës, kur qeverisja nuk funksionon si pas interesave të tyre, zemërimi popullor pasaj rritet edhe opozita përveç se detyrës që bashkangjitet interesave të qytetarve nuk bën asgjë tjetër. Por këtu nuk do të thotë se opozita është shumë e interesuar për të bërë lëvizje popullore. Opozita është interesuar për të bashkëpunuar dhe për të ndihmuar këtë qeverisje për të bërë realitet ato premtime që tha. Por nga 37 amendamente që opozita paraqiti në parlament, pavarësisht se ishin bazuar në premtimet e qeverisë, qeveria nuk miratoi qoftë edhe një, të paktën për të thënë që unë lej vend edhe për kundërshtarin, për të thënë që unë e mbaj fjalën edhe siç kundër e percepton kundërshtari. Nuk e bëri një veprim të tillë, por vetëm se u artikulua se shiko, opozita po lançon programin ton,
nuk duhet parë kështu. Nuk duhet parë kështu. Sigurisht, opozita nuk ka si diskuton programin e vetë, sepse qeverin e ka majoranca. Atëherë, mbi atë program do diskutoj. Pra, ka ca diskutime bazuar mbi do të qarë, jo mbi argumenta, mbi ecejake të mendimit politik, mbi shmangje rreth realitetit dhe të vërtetës, me ca sofizma, me ca që nuk besoj se do të kenë produktivitet edhe nuk besoj se edhe i nderon, në fakt, nuk është se i nderon, sepse çdo qytetar shqiptar shikon kush, kur pyetet, për shembull, ministri i brendshëm, nga një deputet i opozitës, a i plotëson kriteret drejtori përgjithshëm i policisë, nuk i përgjet po ose jo, dhe të argumentoj, por vazhdon reforma policie e shtetit, ajo, kjo, me këto i gjëra, kuptojnë nga çdo qytetar shqiptar që stonojnë. Ideologjia nuk është ajo që duhet mbështetesh, është e vërteta, është e drejta ajo që i bashkon palët. Në qoftë se qëndron fort ke ideologjia, se majta ka vetëm se ideologji dhe në shumicën e saj bazën thelbësore e saj ka demagogji, gjykoj se nuk do të shqiptarët tashmë janë maturuar politikisht dhe shojnë në mënyrë të drejtë për drejtë interesat e tyre. Nuk kanë për ta parë më prejardhjen e tyre politike për shkak duke në përkëmur interesat e tyre dhe fëmijëve të tyre. Çdo kush ka kuptuar se Zoti t'i jep vetëm një jetë për të jetuar. Nuk t'i jep një jetë për të bërë provë Zoti Rama me qeverinë e tij, një jetë për të bërë provë dikush tjetër, por t'i jep një jetë për ta jetuar. Dhe kur kemi rënien ndesh me interesat e familjes shqiptare, nuk ka rëndësi pastaj ka qenë ish komunist apo ka qenë i përsekutuar për të bashkuar interesat e tyre dhe shiko, këta nuk shkojnë aske Mao Tse-duni, sepse paka shumë rrotullojnë këtë teoritë e tyre, aske teoritë e Mao Tse-dunit, i cili ishë mbrojtur me thënien që nuk ka rëndësi se si ishë macja e zez apo e bardh, por e rëndësishme është kapi miun. Në këtë kontekst do thosha që pak rëndësi ka për shqiptarët, çfarë bindje ke. Të rëndësishme janë interesat, është gjepi tyre. Kështu që euforia e qeverisë nuk ka një bazë reale, ka një bazë dëshpëruese do thosha ndoshta. A mendon se kjo gjë do reflektohet në zgjedhjet asme lokale? Deficiencat e stabilitetit kthehen në eufori. Këtë besoj që duhet ka kryeministri Rama. Mungesën e stabilitetit të qeverisë tij, të atyre gjërave, shikon që nuk është përballë një situatë që ndoshta gjykon që nuk e zgjidhet ose që e ka zgjidhur ndoshta gabim. Marrveshjet që bëri me FMN-n treguan që rriti borxhin. Të rrisësh borxhin se do të japësh pagat, mos bësh asnjë investim. Nuk besoj se në një shqiptar merë kredi, sepse qëfar është borgji ke FMN-ja, është një kredi. Pra, supozojmë se një qytetar shqiptar merë një kredi në një bank. A mund të marri këtë për dë një shdo ditë darka dhe dreka në për restorante? Duk besoj se ka në një qytetar që merë kredi për hëngër dreka dhe darka. Për të bërë vetëm thjesht festa. E merë kredi për t'i vestuar. Të njëti gjë do të bëjë dhe qeverje. Pra, ka që thjesht është. Qeveria nuk bëri si qeveria e pashme. Vërtet qeveria e pashme kishte papaguar disa sipërmarrje. Por ato ishin proces. Ato me situacionin e radhës dhe kanë të drejtën për të paguar. Dhe pagesa e tyre ndikonte në borxhin vetëm 1 deri 1.5%. Po arriti borxhin nga 63 në 74%. Unë gjykoj që shumë e madhe, është e frikshme.
është e frikshme. Dhe nga merret kurajua, prapë është e frikshme të ta mendosh, nga merret gjithë kjo kurajo. Pra, a mendoni se kjo mënyrë qeverisje do pasurohet për kështu të zgjidhjet e arsme lokale? Po besoj që po. Pavarësi se zgjidhjet lokale ka një tjetër fizionomi, nuk ndikojnë drejt për drejt në ndikojnë në problemet e vogla të ditës të organizimit territorial, por mirë po, që bëhet edhe me zgjidhjet lokale, me qeverisjet vendore, për shembull, në buxhet vendosi që taksa do t'i mbledhë qeveria qendrore. Pra, ka centralizuar, si thosh, pushtetin një dorë vetme. Në një kohë që u desh që faktori ndërkombëtar me asistencën e vet të ndikon të ke qeveria Berisha për ta decentralizuar. Qeveria Berisha realizoi decentralizimin. E kishte apo se kishte vetë në koncept? Pranoi, impostoi atë që i thanë ndërkombëtarët europianët. Pra mori shembullin më të mirë. Ktu nuk ka nevojë të shpikësh, e rëndësishme është ndjekësh perëndimin. Zoti Rami nuk po e bën një gjë të tillë, po bën të kundërtën. E centralizon. Por çfarë besim mund të ketë pra për marrjen e statusit? Po dhe kjo ndikon për marrjen e statusit. Sepse në vend që të çlirosh jetën e qytetarit, nuk duhet kontrollohet tërësisht nga qeveria. Jetën e qytetarit duhet kontrollohet nga vetë qytetari. Dhe këtu varet niveli i demokracisë. Kjo është shenja. Në qoftë se qeveria ndikon fort në jetën e qytetarit, nuk është i lirë. Në qoftë se ndikon fort me taksa, kontrollon jetën e biznesit. Pra ky është koncepti, gjykoj unë, që duhet të dhe këndvështrimi që duhet parë. Mënyra se si funksionon, dhe mendoj se nuk është në rrugën e durë, mendoj se shumë shpejt, brenda 2-3 muajve do të duken mos ka filluar të duken efektet dëshpërimi i njerëzve përballë rritjes së çmimeve që ende nuk janë në nivelet që pritet, sepse kemi ditët e para akoma të vitit. Kolapsi ekonomik është i sigurt me këtë buxhet. Kështu që them që Zoti Rama nuk bëri atë që u premtoi shqiptarëve. Ju tha se unë nuk do të bëj, unë do të urris mirëqenie shqiptarëve, unë nuk do të bëj si qeveri e parë, do të cilë mirë me opozitën, ndërkohë që bëndë kundërtën. Unë do të ndryshoj sjellin e qeverisë për balë qytetarit, pra do të abim më të lirë qytetarit. Qytetari bëhet më i lirë kur kam pak taksa, nuk bëhet më i lirë kur kam shumë taksa. Se si e kupton lirin? Liria është liria ekonomike. Lirin ekonomike është liria individit. Frika ime është edhe ndikimi që do të ketë ndoshta edhe ke lëvizje lirë qytetarëve shqiptar. Pra, ne lëvizim të lirë në zonën Schengen apo. Pritet një kthim mbrapa në këtë drejtim? Po mundet, nëse këtu shiko. Të gjitha vendet e perëndim kanë një standard caktuar. Ato të stimulojnë që të harrish standardet. Po nuk mund të cënoj standardet e tyre thjesht nga mosdashja për qeverisur qartë për të bashkëpunuar me qeveritë e perëndimit se nuk do një x qeveri. Pra, përkeqësimi ekonomik do të çojë në largimin e shqiptarëve për të zënë në punë pas vendet e Evropës. Por jo çdo shqiptar mund të garantojë jetesën e tij 3 muaj, siç është rregulli për lëvizur, 3 muaj të ri në Gjermani, po themi ne 3 muaj në Shqipëri. Pastaj shkoj prapë në Gjermani 3 muaj, pra nuk mund të jetoj kështu. Kështu që do të detyrohet të shkoj dhe të kërkoj azil. Do të detyrohet të bëj falsifikime të ndryshme për të qëndruar në atë vend ku do të shkoj. Pra do të prishim me një fjalë rregullat e liberalizimit vizave. Do të thotë që do të kapi vëmendjen e vendeve të zhvilluara. Dhe sikur vetëm një opinion mjafton, është shumë e brisht. Ne të gjithë e dimë se sot hyri në fuqi një masë ka marrë Bashkimi Evropian, por që nuk e ka aktivizuar për frenimin e lëvizjes lirë të vendeve, kryesisht për vendet e Ballkanit, se këto janë vendet më
që nuk besohen shumë nga perëndimi. Dhe vendet që vinë nga lindje. Pra, ende perëndimi ka frikë nga lindje. Sepse lindja në këto 23 vite tregoi që nuk shkëputet dot nga mundësia e saj që ka mbajtur të frenuar dhe që ka mbajtur të rënuar në ekonomi. Pra ne nuk e panojmë prosperitetin. Pra edhe njëherë u tregua qartë vërtet se shqiptarët nuk kanë votuar drejt edhe qartë në 23 qershor. Pavarësisht se ndoshta Partia Demokratike, po me të mirë e me të këqija, të paktën planin ekonomik mundohej që të mante dhe të ruante maksimalisht ajsa mund sa kishte në dorë për të përshtatur me këshilla që jepeshin nga ndërkombëtarët, për të ruajtur borxhin. Opozita e djeshme, majorancë e sotshme, gjithë më mend që bërtiste ka rritur borxhin, ka rritur borxhin në kufit e 63%-shit. Dhe majorancë e djeshme gjykonte që edhe 1% do të arrisë borxhin, deri në 64%. Ky është e kufiri që ishte vendosur në edhe në raport me këshillimet që ishin dhënë nga ndërkombëtarët, nga ekspertët. Kufi tavan, më thon. Po, kufi tavan. Ky ishte, ambicia ishte 64%. Urdo, majorancës sotshme e qoj 67%. 74%. Pra, nuk kemi atë që predikoje. Po kjo loja me dy standarte, se unë të marrë njërë qeverin, pasaj unë bëjë sikur dua, kjo është shumë e vjetëruar, dhe nuk shkon më me... se shqiptare nuk u mungon... inteligenca nuk ka munguar në njërë shqiptare. Mënyrë organizimit, niveli bashkëpunimit dhe shkallë organizimit shoqërori ka munguar shqiptarëve gjithmonë gjithë historinë e vendit tonë. Prandaj unë kam ngulur kjo që opozita e sotshme duhet të rrisë, duhet të jetë më transparente me qytetarët. Çdo parti politike duhet të thotë çfarë përfaqësoj. Partia Demokratike duhet të thotë që unë përfaqësoj qendrën liberale. Ka filluar të artikuloj në fakt qartë drejt leadershipit i ri, zoti Basha. Unë përfaqësoj qendrën dhe qendrën e djathtë. Kjo tregon një lloj reflektimi ndaj. Sigurisht. Nga bjerët e kaluara. Dhe kërkon të mbështeten në një filozofi. Kjo do thotë që është në një rrugë të mbarë. Dhe filozofia e tyre është filozofia liberale. Balli Kombëtar Demokrat, Partia Tradiz, mbështeten filozofinë konservatore moderne europiane. Këto dy shtylla filozofike duhet shërbejnë për gjithë koalicionin si shtylla ku duhet mbështetemi për dhënë një alternativë të qëndrueshme, të fortë, konkurruese edhe të besueshme për qytetarët shqiptar. Dhe unë gjykoj se produkti këtyre dy filozofive do të jetë ajo që shqiptarët e kanë dëshiruar, nuk ka qenë në shkallën e dy, nuk ka qenë absolutisht edhe bashkëpunimi, që ka qenë me një mentalitet tjetër. Nuk ka rënë si pse të mos ndalemi. Ka qenë me një mentalitet tjetër. Shiko, ajo marrja e votave, mosbesimi ke vota, është nga se vjen ajo? Ajo është ndjenjë e frikës, pasigurie e frikës. Pasigurie ka edhe filozofët në shumë dhe pasigurie e numrave. Frika që të vjen nga mospatje e numrave, të votës, në të rast. Kështu që themi që të ndryshojë kjo filozofi. Votat që ka patur Balli Kombëtar Demokrat, nuk kam se të cënohen. Nuk ka rëndësi se ku shkojnë në thesin e opozisa, apo shkojnë në thesin e majoritetit. Nuk ka rëndësi. E rezime nuk duhet cënohen. Një vot, një. Sepse ka të bësh me cënimin e dignitetit, ka të bësh me cënimin e besimit. Besimi është shumë i rëndësishëm. Është i rëndësishëm sa dhe prona vetë. Kështu që nuk mund të cënohet, po pse e cënuar deri dje? E cënuar me, sepse nuk ka patur, nuk rëmbehet pushteti i votës që adresohet në një parti të caktuar. Në që ose e rëmbehen ato, do të thot që nuk e se ke bërëzgjidhje. Absolutisht, se ke bërëzgjidhje. Nuk e pse ta rëmbesh. Rrit vetëm bashkëpunimin. Ska plani, i bashkëpunimit është një loj. Pa kërënësi ka 50 deputet Partia Demokratike, apo ka 60 deputet, i ka 15 deputet aleatve, apo i ka të gjitha vetë. Ska kjo është mentalitet që vjen nga lindje, vjen nga frika e numërave, për të patur pushtetin maksimum. Dhe këtë? Nuk ka në vëndet e qytetruara frik nga numërat. Dhe këtë?
rrit bashkëpunimi. Ska bashkëpunimi, themi që vjen është staf. Gjithë opozita është staf, nuk ka rënë si alat, të gjithë për një qëllim. Për të sjellë interesat e shqiptarëve, sipas këndvështrimeve të tyre. Dhe nëse do të marrë një shëmur fare të thjesht, e kam përmendur edhe herë të tjera, në bërjen e një projekti për një godinë të thjesht, ka inxhinier arkitekt, inxhinier konstruktor, inxhinier hidrosanitar, inxhinier elektrik. Duke qenë drejtues institutit ndërtimit, jeni po absolutisht. Pra, kemi bashkëpunimin e shumë profesioneve. Pra, kemi një staf për të bërë një projekt të caktuar. Po për qeverisur, nuk është një projekt i caktuar, është një projekt madhor, ka interesa shqiptare. Pra duhet të bashkëpunojë gjithë aleatët. Shkalla e zhdërvjellë të bashkëpunimit. Me një konkurrencë të sinqertë edhe të lirë. Duke mos i parë si ngastra partit, duke i parë të shtesionuara. Nuk ka pse pse të vëmë dallime. Këto dallime në shkallën e bashkëpunimit duhet të jenë të papërfillshme. Duhet të jenë papërfillshme. Dallimet duhet të jenë në filozofi që sjell për të sjell produkt dhe për ta bërë motorin e opozitës televizion më shpejt. Kaq. Ky është këndvështrimi. Ju shumë të falenderoj që të kisha sot më këndvështrim. Faleminderit për ftesën. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrimi për sot. Ne ishim bashkë me kreun e Ballë Kombëtare Demokrat, zotin Artur Roshi. Diskutuam rreth zhvillimeve të fundit në vend, bashkë mirëpafshim në misione të tjera.